Në rajonin numër 2 mbylli fushatën elektorale në qytetin e Shkodrës kandidati për deputet i Partisë Demokratike Bart Spahia, ndërsa mori mbështetjen e banorëve të kësaj zone. Ai kërkoi që të vlerësohet maksimalisht 11 maj, pasi duke votuar Partinë Demokratike i kthehej dinjiteti vendit, si dhe vendoset për të ardhmen e familjeve tona. Bajnë gjithçka për ta ndërprer këtë rreth vicioz, ku pushteti merret me parat pista dhe me krim të organizuar dhe pastaj shpërblehet për shërbimet e dhëna. Dhe kemi rastin me 11 maj, që nëpërmjet votës tonë, nëpërmjet bindjes së sa më shumë, miqve, shokëve, dashamirësve, qytetarëve të ndershëm, shkodran, të majt e djathtë, të pa parti, na bashkohen në rrugtimin, na dallë këtë mallë që presim me 11 maj drejt kutive të votimit për të realizuar ndryshimin e madh që e pret çdo qytetar i ndershëm. Kthimin e Partisë Demokratike në drejtimin e punëve të vendit, kthimin e Shqipërisë në shinat e duhura, kthimin e dinjitetit njerëzor për çdo qytetar që ka zgjedhur të jetojë jetën e vet me ndershmëri. Ne duhet të marrim fatet tona në dorë, ne duhet të marrim fatet e fëmijëve dhe familjeve tona në dorë në 11 maj. Dy prej figurave të njohura të jetës publike në Shkodër dhe të Partisë Demokratike, ish kryebashkiaku Ormir Rusi dhe Qashi Foxha, theksuan se Shkodra ja ka bërë që votën Bart Spahis për të gjithë kontributin që ai ka dhënë në këto vite të vështira. Për shkak të asaj që nolli dhe për heshtin që patme. Dhe unë them plotësisht me bindje që aty ka thonë një fjalë që i ka mylltana, që Shkodra ka borxh, edhe ne duhet patjetër me votu Bardhin si kandidat. Një virus i keq ka hinë Shkodër. Virusi Rama Beci. Shumë i rrezikshëm. Po si çdo virus tjetër, edhe ky virus ka vaksinën e vet, që do të zhduket. Ne i kena 3 doktora për me shëru këtë virus. Doktori që e ka diagnostiku, doktori që e ka operu, e Sali Berisha i madh që e ka shëru. I pranishëm në takim kandidati i Partisë Demokratike Kliti Hoti tha se më 11 maj duhet i rikthejmë dinjitetin Shkodrës. Është ndoshta i vetmi vend ose takim që nuk kam nevojë më prezantu se jam lagjet eme. Kam kalu të lagja jeme edhe kam pa që kanë met shumë pak djem, po shumë pak djem që kena kanë mas viteve 90. Edhe normalisht i vjen njerëz zakonisht shumë keq. Një situatë duhet më ndryshu. Ju shihni që rinia po ik. Ka ik, ashtu ik, jena të eksportu vetëm rini. Jena të eksportu vetëm djemtri edhe vajza të reja. Me 11 maj ne duhet me hall votën edhe duhet me ndryshu këtë situatë. Jo vetëm për me bë politik, por realisht duhet për më ndryshu në mënyrë që mi kthy dinjitetin të fillu prej lagjes tonë, të me fillu prej Shkodrës prej ta Shqipërisë. Edhe prandaj unë në mënyrë shumë për ulën kërkoj jo për jush se për jush e di që e kena votën, por për kërkoj prej secilit, sidomos atë pjesën dhe ma gjanë të kunën, ose atë pjesën që thojnë po përtoj me shku me votu, mi marr edhe mi qute këtë një votimit. E kena domosdoshme, kanë met edhe vetëm 4 ditë. Na duhet se zban. Na duhet për mi kthy dinjitetin Shkodrës. Realisht Shkodra ka shku te pika që ata po mi për ullë. Digniteti i Shkodrës rikthehet vetëm me këtë ekip. Unë kam bindjen absolute se edhe kësaj here, rajoni 2 Shkodra Mar do të jetë në anën e duhur të historisë. Edhe banorët e rajonit numër 2 premtuan votën e tyre për kandidatin Bart Spahia, si zëri përfaqësues në Kuvendin e Shqipërisë. Me 11 maj ata theksuan se vota për Partinë Demokratike është vota që jep fund viteve të vështira që ju është dashur të përballen në diktaturën e qeverisë Rama.